Mirëmëngjesi të gjithëve, mirëmëngjesi Prishtina, mirëmëngjesi të gjithëve. Atëherë, faleminderit shumë të nderuara media që jeni sot këtu. Tash më parë isha së bashku me Kristalin e fëmijët me tregu respekt për ushtarët britanezë sot që kanë dhonë jetën për lirinë e paqen që sot e kemi e gëzojmë këtu në kryeqytet e në gjithë Kosovën. Ju uroj shumë të gjithë qytetarëve për pjekurinë, maturinë që kanë tregu gjatë këtyre zgjedhjeve. Uroj që më i miri të fitoj, të fitoj zhvillimi, progresi, një ardhmëri e ndritshme për kryeqytetin tonë, për vendin tonë. Në njëjtën kohë, ju falenderoj të gjithëve juve, mediave, për një punë të shkëlqyeshme që e keni bo. E na prift e mbara së bashku të gjithëve. Faleminderit shumë edhe një herë. Urime. Sa të rëndësishme janë këto zgjedhje duke pasur parasysh gjithë kontekstin politik ku ndodhet Kosova? O mendoj që këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme. Këto faktikisht sot nuk e definojnë vetëm të ardhmen e kryeqytetit, sot këto zgjedhje definojnë edhe të ardhmen e gjithë vendit. Prandaj është me rëndësi shumë të madhe që qytetarët të votojnë kahjen e duhur për vendin tonë. Faleminderit shumë.